kufiri që ndryshon mes Spanjës dhe Francës çdo 6 muaj. Në historinë unike të marrëdhënieve ndërkombëtare, fenomeni i ndryshimit të kufirit mes Spanjës dhe Francës çdo 6 muaj shuhet si një rast i veçantë. Ky ndryshim, i pashembullt në botë, reflekton një lloj diplomacie të lëvizshme që ka rënjet e saj në marrëveshje të lashta. Historia e kësaj marrëveshje është po aq e pasur sa edhe intriguese. Ajo u nënshkrua shekuj më parë, duke u bazuar në një kuptim të thellë të besimit dhe bashkëpunimit mes dy shteteve. Marrëveshja u krijua jo vetëm si një mjet për të zgjidhur mosmarrëveshje të vogla territoriale, por edhe si simbol i qëndrueshmërisë së marrëdhënieve dypalëshe. Në aspektin praktik dhe administrativ, menaxhimi i ndryshimeve të kufirit është një proces i detajuar dhe i rregullt. Autoritetet nga të dyja palët bëjnë përgatitje të kujdesshme për të siguruar që kalimi nga një administrim në tjetrin të ndodhë pa ndërprerje, duke ruajtur një jetë normale për banorët lokalë. Rëndësia gjeopolitike e këtyre ndryshimeve të kufirit shkon përtej thjesht një marrëveshje bilaterale. Ajo shërben si një shembull i bashkëpunimit ndërkombëtar, duke treguar se si fleksibiliteti dhe adaptimi mund të ndihmojnë në zgjidhjen e çështjeve territoriale mes qytetëve. Për banorët lokal, këto ndryshime të kufirit krijojnë një realitet të veçantë. Ata janë dëshmitarë dhe pjesëmarrës në një eksperiment të gjallë të bashkëjetesës dhe adaptimit, ku sovraniteti dhe identiteti ndërthuren në një mozaik të ndryshueshëm territorial. Në historinë e marrëdhënieve mes Spanjës dhe Francës, ndryshimet e kufirit kanë luajtur një rol të veçantë. Këto ndryshime jo vetëm që kanë testuar durimin dhe fleksibilitetin diplomatik, por edhe kanë thelluar lidhjet mes dy shteteve. Si një valvë që rrafshon gurët me kalimin e kohës, këto ndryshime kanë bërë që të dyja vendet të arrijnë në një marrëveshje të ndërsjellë respekti dhe mirëkuptimi. Mediat ndërkombëtare kanë pasur një rol të rëndësishëm në të sjellur në vëmendjen e botës këtë fenomen të veçantë. Raportimet e tyre kanë ndriçuar jo vetëm sfidat administrative dhe praktike që shoqërojnë ndryshimet e kufirit, por edhe pasojat humane dhe kulturore që rrjedhin nga ky proces i pazakontë. Turizmi dhe ekonomia lokale kanë përjetuar ndikime të ndryshme nga këto ndryshime kufish. Nga njëra anë, curiositeti për këtë fenomen ka tërhequr vizitor nga e gjithë bota, duke stimuluar ekonominë lokale. Nga ana tjetër, bizneset kanë duhetur të përshtaten me një realitet në ndryshim të vazhdueshëm, duke sfiduar parashikueshmërinë dhe stabilitetin e tyre. Bashkimi Evropian ka qenë një aktor kyç në menaxhimin e këtyre ndryshimeve të kufirit. Roli i tij ka qenë thelbësor me ofrimin e një platforme për dialog dhe bashkëpunim, duke lehtësuar tranzicionet dhe duke minimizuar ndërprerjet për banorët lokal. Historia e marrëveshjeve që kanë lejuar këto ndryshime tregon një vullnet të pakundur për të gjetur zgjidhje kreative ndaj sfidave të ndërkombëtarizmit. Këto dokumente jo vetëm që kanë shërbyer si uralitëse mes të kaluarës dhe të ardhmes, por edhe si dëshmi e aftësisë së njeriu për të negociuar dhe riformuluar hapësirat që ndajnë ose bashkojnë kombe. Në një fshat të vogël që fjeti një natë në Spanjë dhe u zgjua në Francë, jetët e banorëve ndryshuan pa pritmas. Ndërsa kufit lëviznin, ata gjetën veten të përfshirë në një labirint të ri administrativ, ku dokumentet e tyre personale tani duhet të përshtateshin me rregullat e një shteti tjetër. Kjo situatë solli sfida unike për ata që ishin mësuar të jetonin në një sistem të caktuar ligjor dhe administrativ. Nga ana kulturore, ndryshimet e kufirit ndërtonin një urë të re mes dy kombeve fqinje. Spanjollët dhe francezët, që dikur ndanin vetëm një kufi të qëndrueshëm gjeografik, tani ndanin edhe pjesë të jetës së përditshme. Kjo afërsi e re nuk solli vetëm ndryshime në mënyrën se si shihnin njëri tjetrin, por edhe si bashkëjetonin, duke ndikuar pozitivisht në marrëdhëniet kulturore mes dy popujve. Sfidat e sigurisë dhe mbrojtjes u bën gjithashtu pjesë e diskutimeve të përditshme. Ndryshimet e kufive kërkonin një vëmendje të veçantë nga agjencitë e sigurisë për të menaxhuar dhe mbikëqyrur lëvizjet e njerëzve dhe mallrave, duke ruajtur një bilanc mes lirisë së qarkullimit dhe nevojës për siguri. Aspektet ligjore ishin ndër sfidat më komplekse. Ndryshimi i kufive solli pyetje të reja mbi pronësinë e tokës, të drejtat civile dhe çështjet e tjera ligjore që kërkonin zgjidhje të shpejta dhe efektive për të mos lënë askënd në limbo ligjor. Kjo situatë kërkonte një bashkëpunim të ngushtë ndër kufitarë për të adresuar çështjet që lindnin. Banorët që jetonin të këtyre kufive të njësosh në të ndërdojnë në të që sfidonin konceptimin tradicional të një shtetësit.
të detyruar të përshtaten në një realitet të ri çdo 6 muaj, ata tregojnë një rezilienc dhe ata stabilitet të arsyeshëm, duke u bërë dëshmitar të një kapitulli të veçantë në historinë e marrëdhënieve në kompanitë Në përshekuj, bizneset lokale kanë mësuar të lëngrojnë në detin e ndryshimeve të kufirit që karakterizojnë marrëdhëniet me Spanjës dhe Francës. Këto ndryshime kanë kërkuar përshtatje të vazhdueshme, ku tregtarët dhe ndërmarrësit janë bërë mjeshtra në artin e adaptimit, duke zhvilluar strategji të reja për të mbijetuar dhe lulëzuar pavarësisht sfidave të kufive që ndryshojnë rregullisht. Teknologjia ka luajtur një rol jetik në menaxhimin e ndërlikimeve që sjellin ndryshimet e kufirit. Sistemet e avancuara të informacionit dhe komunikimit kanë lehtësuar monitorimin dhe koordinimin në kohë reale, duke e bërë më të lehtë për autoritetet dhe komunitetet lokale të qëndrojnë të informuar dhe të përgatitur për ndryshime. Ndryshimet e kufirit kanë ndikuar edhe në infrastrukturën dhe transportin, duke kërkuar investime të vazhdueshme për të siguruar që rrugët dhe urat të përshtaten me kufit e rinj. Këto përpjekje kanë krijuar rrugë të reja për bashkëpunim ndërkufitar, duke forcuar lidhjet mes dy shteteve dhe duke hapur mundësi të reja për zhvillimin e zonave kufitare. Në dekadat e ardhshme, ky fenomen i ndryshimeve të kufirit mund të pësojë transformime të thella si pasojë e ndryshimeve politike, teknologjike dhe mjedisore. Përshtatja dhe inovacioni do të jenë çelësi për të siguruar që këto ndryshime të sjellin më shumë mundësi sesa sfida për komunitetet që jetojnë në këto zona. Rëndësia e dialogut dhe bashkëpunimit ndërkombëtar në adresimin e sfidave të ndryshimeve të kufirit nuk mund të nënvlerësohet. Vetëm përmes një angazhimi të përbashkët dhe vullnetit për të gjetur zgjidhje të përbashkëta, Spanja dhe Franca mund të sigurojnë që këto ndryshime të vazhdojnë të jenë burim mirëqenieje dhe bashkëpunimi për të gjithë ata që preken nga ato.